Putin është përgjegjës për vdekjen e Aleksi Navalni. Kështu ka theksuar presidenti amerikan Joe Biden në reagimin e tij në lidhje me vdekjen e opozitarit rus. Biden tha se nuk ishte befasuar nga raportet për vdekjen e Navalnit. Navalni i qëndroi me guxim korrupsionit, dhunës dhe të gjitha gjërave të këqija që po bënte qeveria Putin. Si kundër përgjigje, Putin e helmoi, e arrestoi dhe e ndoqi penalisht për krimet të fabrikuara, tha Biden. Autoritetet ruse do të tregojnë historinë e tyre. Mos bëni gabim. Putin është përgjegjës për vdekjen e Navalni. Ajo që ka ndodhur me Navalnin është edhe më shumë provë brutalitetit të Putinit. Askush nuk duhet të mashtrohet, as në Rusi, as në shtëpi, as ku në botë. Navalni ishte i përkushtuar për të ndërtuar një Rusi, ku ekzistonte sundimi ligjit dhe ku ai zbatoi për të gjithë. Të tronditur për vdekjen e Navalnit, u shprehën edhe një sër liderësh perëndimor, përfshir kancelarin gjerman Olaf Scholz, i cili tha se 47 vjeçari kishte paguar me jetën e tij guximin. Kryeministri britanik Rishi Sunak e cilsoi këtë si një lajm të tmerrshëm dhe tha se Navalni kishte treguar kuraje të jashtëzakonshme përgjatë jetës së tij. Sekretari përgjithshëm i NATO-s u shpreh i hidhëruar nga raportet që vinin nga Rusia, ndërsa presidenti Volodymyr Zelensky tha se nuk ishte asnjë dyshim se Navalni ishte vrarë nga Putin. Qindra protestues u mblodhën në qytetet europiane për të shprehur zemërimin e tyre për vdekjen e kritikut të Kremlinit Aleksi Navalni, duke brohoritur kundër presidentit rus Vladimir Putin, të cilin e fajsojnë për vdekjen e aktivistit. Aleksi Navalni, opozitari numër 1 i presidentit rus Vladimir Putin, vdiq në moshën 47 vjeçare në një burg të largët të Rusisë, por dyshimet bien tek regjimi Putinit, teksa në të kaluarën opozitari ishte helmuar me Novicok.